Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët e fundit. Rritja e rasteve ditore pozitive në javët e fundit lidhet me uljen e vigjilencës dhe mosbatimin e rregullave të përcaktuara nga autoritetet shëndetësore. Kjo ka bërë që krahas të prekurve që janë kontakte të rasteve të mëparshme pozitive, të kemi edhe transmetim komunitar në disa bashki të vendit. Gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik janë testuar 333 qytetarë të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 50 raste pozitive, të cilët janë në proces hetimi dhe një pjesë e tyre janë kontakte të rasteve pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është 12 raste në Shkodër, 11 në Tiranë, 7 në Vlorë, 6 në Krujë, 5 në Korçë, 4 në Durrës, nga 2 raste përkatësisht në Pukë dhe Kurbinë dhe një rast pozitiv në Lushnjë. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 13 qytetarë, duke çuar numrin të shëruarve që nga fillimi i epidemisë në 1077. Aktualisht në shërbimin efektiv janë 53 pacientë të shtruar. 9 prej tyre janë në terapi intensive dhe 3 janë të intubuar. Në vendin tonë janë aktualisht 608 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Shkodër dhe në Krujë. Të nderuar qytetarë, shtimi i rasteve pozitive në aktivitete biznesi, institucione publike dhe private, ndërmarrje me shumë punëtorë mund të shoqërohet me rritje të shtrimeve në spitale dhe të atyre që ka nevojë për terapi intensive. Ju lutem respektoni rregullat. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e infeksionit është duke ruajtur distancën fizike 1.5 metër nga njëri tjetri, duke ruajtur higjienën personale, duke larë duart vazhdimisht, ndërsa biznese dhe institucionet duke respektuar protokollet e përcaktuara. Maskat janë një domosdoshmëri për të mbajtur dhe mos i haroni kur dilni nga shtëpia. Vendoseni ato kudo ku ambienti është i mbyllur: në spitale, qendra shëndetësore, dyqane, supermarkete, parukeri, taksi, ambiente pune, zyra shërbimesh etj. Familjarët e pacientëve në spitale të shmangin sa më shumë vizitat, të moshuarit kur është e mundur të shmangin kontaktet në qendrat shëndetësore, por të kontaktojnë me mjekun e familjes për barnat me rimbursim. Ju nuk e dini nëse dikush pran jush është bartës i virusit. Mbroni veten dhe familjarët tuaj. Mos i neglizhoni shenjat e sëmundjes. Tregoni nëse keni simptoma dhe qëndroni në shtëpi kur prisni përgjigjen e tamponit apo kur jeni në karantinë. Ju lutem kontaktoni me mjekun e familjes nëse keni ndonjë pyetje për COVID-19 dhe nëse keni shenja klinike, ju lutem telefonojni numrin e urgjencës 127. Faleminderit.